Të nderuar miqë, rikthyem në studio për të vazhduar me bisedën e dytë e kësaj radhe. Do të flasim për një prej koncerteve që është mbajtur në kuadër të edicionit të 18 të Festivalit Ndërkombëtar të Muzikës Re Muzika, i cili tashmë është duke sjell muzicientë të njohur si vendor ashtu edhe të huaj, e të cilët po sjellin koncerte shumë të veçanta këtu në kryeqytet. E në mesin e tyre për herë të parë kemi edhe Opera Kuartet nga Tirana, i cili për herë të parë ka performuar në Prishtinë mbrëm me një koncert shumë të veçantë me 4 pika muzikore, për të cilat do të flasim me dy prej antarëve të këtij grupi, me Orges Malaj, fagotist, dhe me zotëri Fatos Bardulla, violinist. Mirëmëngjesi dhe mirë se keni ardhur. Mirëmëngjesi. Po uroj që të mos ju kemi mundu më njëherë pas koncertit në një program të mëngjesit, besoj që jo, nuk është mundim, jemi zgju prap herët si çdo ditë. Kemi ato oraret tona, kjo është ora studimit për mua. Më ke marrë nga studimi i violinës. është më se normale të zgjohesh në mëngjes për një muzikant, kështu që nuk është ndonjë muzikant profesionist. Ora e parë e mëngjesit, orët e para të mëngjesit janë orët më të mira për studim. Për studim është shumë e vërtetë. Sepse truri është i freskët, durët janë, fjalë, arrin të studiosh edhe merr më tepër në orët e mëngjesit, kështu që thjesht më ka heqë nga studimi. Sot më shumë vetë, sot pushim. Do ta shtyj pak më vonë. Ishte paraqitja juaj e parë mbrëm në Prishtinë si kuartet, po flas në kuadër të Re Muzikës, me intereson të di për përvojën me publikun kosovar. Vazhdojmë, po? Ok. Përvoja me publikun kosovar nuk është e re për ne. Ne jemi, kemi pas dhe bashkëpunime të tjera. Unë me Filharmoninë, Orgesi po ashtu, ka qenë për disa vite pedagogi i klasës së fagotit në Universitetin e Arteve. Publiku kosovar është gjithmonë e më i zjarrt, gjithmonë më i afërt me muzikën tonë, me muzikën serioze. Mbrëm ne patëm fatin dhe mundësinë e madhe të luajmë dhe një pjesë kontemporane të një kompozitori kosovar, Kushtrim Gashi, e cila ishte vërtet shumë interesante, por atë do të flasë Orgesi pak më vonë. Pra, unë shikoj gjithmonë një publik gjithmonë e më të numërt dhe gjithmonë e më të vëmendshëm në muzikën tonë. Po, pavarësisht që kushtet për një koncert të mirëfill të muzikës serioze vazhdojnë të mos jenë adekuate, megjithatë publiku është aty dhe sallat kryesisht janë të stërmbushura. E rëndësishme është që mua më pëlqen ta quaj në Prishtinë, jo në Kosovë. Domethënë, jam mësuar me këtë lloj fjalie dhe më pëlqen. Domethënë, e rëndësishme është që ne shohim shumë të rinj. Sa herë që vim, sa herë që bëjmë koncerte në Prishtinë dhe që mbajmë koncerte, shikojmë një breth shumë të ri i cili vjen dhe ka shumë nevojë të dëgjojë dhe të shikojë koncerte të tilla. Duhet të them vetëm dy fjalë në lidhje me veprën e kompozitorit Kushtrim Gashi. Patjetër, unë mendova faktikisht të flasim për secilën prej këtyre veprave, por pika e parë e koncertit në fakt ishte vepra e kompozitorit Kushtrim Gashi. Për ne ishte një vepër instrumentale, përbërë nga 3 instrumente: oboj, fagot, klarinet. Ishte një vepër që ishte shumë domethënë se në të gjithë regjistrat të 3 instrumentave. Dhe lidhja që ata të 3 kishin me njëri tjetrin tregonte shumë, sepse fillonte nga një kohë e dytë që ishte shumë, si thua, hynte në muzikën kontemporane dhe pastaj pasonte me kohën e tretë tango, afërsisht në këto në rrymë pak edhe italiane, si thua, brenda për brenda, por ne kemi ndjerë veten shumë mirë me atë. Ishte hera e parë që e luanim, sepse me thënë drejtën ishte një vepër që u përshtat, sepse originali është flaut, oboj dhe fagot, dhe ne luajtëm klarinet, oboj, fagot. Keni luajtur në kohën e dytë dhe kohën e dytë dhe të tretën të veprës Kushtrimi. Si e pritën publiku? Mendoj që e pritën shumë mirë, sepse testi është që kur ti marron veprën, duart rokisit ishin të zjarta. Kjo ishte një indicie shumë e mirë që vepra erdhi shumë mirë. Dhe po më vjen mirë që edhe vepra Kushtrimit, por edhe performanca juaj është prit mirë nga publiku, gjë që besoj që ka ndodhur edhe me 3 pika tjera të cilat i keni pasur. Po. Po, koncerti ka vazhduar, është luajtur pas pikës parë që ishte vepra e kompozitorit Kushtrim Gashi, është luajtur kuartet, që është për oboj, Mozart kuartet, trio Harqesh. Ne duhet përmendim dhe kolegët tanë, i cili ishte Fatos Bardulla që është këtu, që është violina e parë, Alesia Sadiku, viol, dhe Loreta Memaj, violoncel.
ishte një, është një vepër që ne, me thënë drejtën, e kemi luajtur edhe një herë tjetër në një kompeticion në Tetov, dhe ishte hera e dytë që e luanim këtu, por emocionet ishin gjithmonë si për herë të parë. Si për herë të parë, një klasike. Është pamundur, është pamundur të shpëtosh nga emocioni. Sa do të kesh luajtur kur del para publikut, përgjithësia është e tillë që ti fillon të mungon pak fryma. Ndoshta këtë bën përvoja edhe profesionalizmi sigurisht. Pastaj ai është një moment, pastaj fillon e luan, nuk e ke momentin, ke emocioni. Ke momentin, ke puna që ke bërë ai që duhet të transmetosh. Keni interpretuar edhe një vepër të Mozartit? Po, kjo që e Mozart, pika e dytë e koncertit, kuarteti për oboe dhe trio harqesh, kuarteti për që u luhet nga Erik Tauzi, oboisti i pari operas të Tiranës, është një kuarteti plot, shumë i bukur. Mozart ka këto kuartetet si për oboj, si kuintetin për klarinet, si janë ca vepra të Mozartit që ai i ka shkruar me shumë stil, me shumë kënaqësi, kështu që edhe ti e ndjen atë kënaqësinë e lojës për që shkruhet me një stil shumë të Mozartian, por shumë interesant. Opera Kuartet është themeluar në vitin 2009. Pse keni prit kaq gjatë për të na sjellë një koncert kaq të bukur siç është kjo? Me thënë drejtën, Opera Kuartet është lindja e një formacioni akoma më të madh, se ne kemi qenë nonet, opera nonet, i përbër nga 4 instrumentist harqesh edhe 5 instrumentist fryme. Më pas u shkëputëm dhe dolëm në kuartet, për vetë fakti sepse nonet janë edhe veprat, por edhe mënyra është akoma më e vështirë dhe gjetja e veprave është akoma më e vështirë. Jo se kuartet nuk është, por është pak më e thjeshtë. Dhe me thënë drejtën, kjo ishte ftesa e parë që morëm nga festivali Re Muzika dhe që erdhëm dhe performuam brëmën e djeshme. Dhe këtu duhet të shprejmë dhe falenderimi për organizatorët e festivalit, Donika Rudin, Viktorin, edhe sepse ishte era e parë që ne performuam me formacionin ton në Prishtinë. Po, uroj që të vini edhe në herave të tjera në ndonjë koncert ndoshta të veçantë të organizuar nga vetë ju. Sa janë të rëndësishme festivalet të tila si që është Re Muzika për shkëmbimin e përvojave mes muzikantëve Kosovë, Shqipëri, por edhe të, ata ndërkomtarë pasi që ka edhe mjaft të tila? Festivalet të tila janë në botë janë të ditura, me fjalë, janë këtash më shekullore në base. Ky është edicioni 18 i Re Muzika, edhe unë vërej, pasi unë kam qenë, herë në parë që kam qenë në Re Muzika, kam qenë para 8-9 vjetës në Mosgaboj, edhe kemi luetur me Kameratën e Tiranës, në Orkestër Harqesh, që në atë kohë ekziston, tani nuk është më. Kemi luetur pjesë të kompozitorve shqiptarë, kontemporanë, Zeqiria Balata, kemi pas Thoma Gaci, një koncert për harqe. Pra, dhe unë vërej me shumë knejtësi programin e Re Muzika të këtë viti, krasimisht me atë që ka unë kujtoj në vitet e kalu. Bëhet fjallë për ndryshim të jashtë zakonqëm, bëhet fjallë për emrat të mdhej, për formacionet të bukra, për shkëmbimet të jashtë zakonqëm, janë gjëra që qojnë për para muzikën, afrojnë publikun, janë gjëra që nuk mund të mungojnë. Në Kosovë kemi mjaft festivale të muzikës serioze. Sa ka në Shqipëri? Edhe në Shqipëri ka goxha, mund të themi me plot gojnë që tani përveç festivalit të muzikës serioze kanë filluar edhe festivalit të muzikës kontemporane dhe atyre të tungjit. Mund të përmendim këtu Brass Festival, i cili është një festival që organizohet në miku i Ilir Kodhima, dhe është një festival shumë serioz, sepse po fillon të sjellë instrumentistat emrat ndërkombëtar, emrat më të mëdhenj të botës të instrumentit tungjit, përmendim trombonit, trompës, kornos. Edhe ky lloj festivali është një lloj eksperiencë shumë e mirë dhe për studentat, sepse vinë emra ndërkombëtar profesorësh që vinë mbajnë koncert, por njëkohësisht mbajnë edhe masterklase me studentët. Dhe kjo jep një lloj rritje të studentëve të akademisë në performancat e tyre, sidomos në muzikën kamertale ose muzikën e dhomës, ndryshe që quhet. Në fakt, grupi juaj Opera Kuartet është formacioni muzikës së dhomës. Për gjithë shikuesin, ndoshta do të kishte qenë mirë që t'ua spjegoni se çfarë është formacioni muzikës së dhomës. Okej. Ne jemi edhe profesor në Universitetin e Artëve të Tiranës. Formacionet që fillojnë nga dy instrumentë,
deri në një orkestër dhome ose një orkestër harqesh apo një formacion fryme I reduktuar. Për vetë fjalën muzikë dhome, një fjalë është shumë domethënëse, muzikë për ambientet më të vogla. Për ambientet të vogla, pra që në krijimin e vet të ishin për ambiente për sallone. Për salone të caktuara me fjalë si në hapësirë, si në njerëz, me fjalë njerëz me pak njerëz me fjalë. Dhe formacionet ishin të reduktuara. Por në rastin e violinës, muzika dhomës fillon nga një duo me violin piano apo një duo çfarë do deri tek formacioni I orkestrës dhomës ku janë 4-5 violina të para, po aq të dyta, disa viola, 3-4 viola, 2-3 cello, një kontrabas. Edhe ky është formacioni më I madh I muzikës dhomës, le të themi, I formacionit muzikës dhomës. Dhe sa janë popullore në Shqipëri këto grupe apo po, këto performanca sa pëlqejnë prej publikut? Pëlqimi nga publiku është gjithmonë më I madh edhe po nuk është edhe ka qenë një pëlqim I tillë nga publiku gjithmonë. Kujtojmë që tashmë mund të flasim për një traditë të vërtet të formacioneve të muzikës dhomës në Shqipëri, pasi kemi pas orkestrën e profesorit të madh, orkestra e Ibrahim Madhit, profesorit violinës në Akademinë e Dikurshme ose në Universitetin e Arteve. Pra formacioni harqeve I profesor Madhit ka qenë një nga formacionet më in me një karrierë jo vetëm në Shqipëri, por edhe jashtë vendit. Profesor Zhani Ciko me grupin Virtuozët e rinj shqiptar që edhe ai është fituesi disa konkurseve ndërkombëtare, me një prezencë në një background të jashtëzakonshëm. Pra ka një traditë Shqipëria mbi këtë. Megjithatë mendoj që kohëve të fundit është rritë edhe më shumë interesimi për muzikën serioze, shoh në koncerte të paktën që mbahen në Prishtinë, si nga filharmonia po ashtu në festivale, sallat janë të stërmbushura, po besoj që duhet të jetë pak a shumë edhe në Shqipëri njëjtë. Po, mund të themi që në të dyja këto qytete, se mua pëlqen të them qytete, Tirana dhe Prishtina, është një rritje jashtëzakonisht që vjet re, sidomos e thash edhe në grup moshën e re. Për shembull në Prishtinë, koncertet që marr filharmonia, gjithashtu edhe koncertet që marr kori, por edhe grupi dhomë shikon që sallat nuk janë bosh. Do të thonë sallat nuk vuajnë për të mbushur, por është një publik që I ndjek rregullisht dhe sa vjen dhe rritet. Dhe kjo është gjë shumë e mirë paktën për ne që jemi instrumentist ose tashmë që po ushtrojmë profesionin e pedagogut, por edhe për studentat sepse është një frymëzim për ata. Ajo punë që një student bën, ajo punë që ai do t'tregoj publikut, ai ndihet shumë mirë kur shikon një sallë. I plot. Sigurisht. Dhe është një motiv ndoshta për të ardhur edhe në koncertin tjetër. Në çka vrej në koncertet në Prishtinë është që përveç profesionistëve ka edhe shumë publik të cilët nuk janë të fushës, nuk janë muzikant, janë qytetarë të zakonshëm, por që preferojnë muzikën. Është njëjtë edhe në Mund të themi që është e njëjtë. Për shembull, në Tiranë ne kemi eksperiencën që na ka bërë duke qenë 13 vjet instrumentistë orkestrës operës, shohim një lloj publiku I cili është standard. Dhe nuk është të thënë që mund të jetë një muzikant ose mund të jetë ai mund të jetë thjesht një avokat, një ekonomist, një inxhinier, punëtor. Domethënë ai pasioni që ata kanë drejt muzikës klasike I shtyn që të jenë prezent, qoftë koncerte solistike, muzikë dhome, opera apo koncerte simfonike tonë. Zotri Malaj, paraqitjet tua janë re muzika, nuk kanë përfunduar me koncertin e mbrëmshëm. Nata ime e dytë është sot dhe mund të them që është një natë po aq e rëndësishme sa dhe nata e mbrëmshme, për arsye se do performojmë një koncert I cili vjen me korin e Filharmonisë Kosovës, për cilin duhet shpreh një respekt maksimal. Është një kor nivelet shumë të larta ndërkombëtare mund të themi. Me një traditë tashmë të ruajtur dhe të mbajtur shumë mirë. Kjo në sajt maestros Rafet Rudi, I cili me ftesën e tij unë jam ftuar që sonte në orë 20 te salla amfiteatri I rit universitare të luajmë një koncert, e cila është pika e dytë e koncertit, është një koncert Egil Hovland, që është për fagot dhe kor a cappella. Dhe besoj që publiku nuk duhet ta humbas këtë koncert. Shpresoj, por unë jam I bindur dhe këtë nuk e kam frikë, sepse e di që koncertet e korit janë plot sallat. Publiku Tiranës e mirë priti, pasi është një koncert që është bërë para sa kohësh në Tiranë. Premierë është luajtur në Tiranë. Dhe unë kam qenë në sallë, kam parë atë koncert, dhe ishtë një koncert vërtet për të mos u humbë. Një koncert shumë I bukur. Zakonisht në koncertet e korit, edhe këtu sallat janë të stërmbushura. Kam ndodhur. Prandaj tash nuk e kam atë lloj frike. Jam I sigurt atë. Dhe po uroj që edhe ju të keni të bën të jepni më të mirën për jush.
Do doja të flisja pakës edhe për kuartetin tuaj. Sa është e vështirë të funksionoj një, ta quaj, institucion i tillë në Tiranë? Kuartetin në vetvete është... Sepse nga, mesadi unë është po, privat. Muzikës, po, po, absolutisht. Është një nga llojet e muzikës një në vetvete i vështirë për të realizuar. Për të realizuar për disa shkaqe, pasi është shumë delikat, ti je solist, je orkestrant, je dirigent i vetes, je gjithçka, pra gjithçka që ti bën në atë kuartet je ti. Kupton, edhe kjo e bën të vështirë një formimin e një kuarteti. Pra puna është shumë e rëndë për të pasur një kuartet cilësor. Ndërsa vështirësitë tjera organizative për të pas një koncerte, për të pas performanca, ato janë pasaj si gjithë në çdo fush tjetër. Si është organizimi. Zakonisht performancat e grupeve të muzikës së dhomës preferohen në për festivale të filmave, të teatrove, kështu që besoj që edhe në Tiranë nuk është, nuk ka. Ka, mund të themi që edhe në Tiranë ka disa edhe festivale, por edhe konkurset të muzikës së dhomës dhe vidojnë dhe ndiqen dhe edhe nga, do më thënë, është krijuar një traditë e muzikës së dhomës në Tiranë, por unë e shoh edhe në Prishtinë, pasi ka goxha edhe kuartete frymor, trio, instrumentale, kuartete hardcore, ndryshe, që vazhdojnë e ruajnë këtë traditë dhe marrin pjesë dhe në konkurse, në festivale. Dhe kjo është gjë shumë e mirë për çka folëm dhe lartë në sipër për ecurin dhe për mbajtjen e një lloj fryme e përbashkët. Muzika e dhomës është kjo që tha dhe Tosi. Do të thënë është një frymë e përbashkët. Ti ke katër instrumentistë që duhet të bësh bashkë. Çdo njëri solist në llojin e vet që duhet të rrim bashkë. Duhet të rrim bashkë. Më munduam të prekim nga pak shumë tema në këto minuta që kishim sot. Për çdo gjë unë ju falenderoj shumë, por në fund të bisedave, në minutat e fundit, zakonisht preferoj që mysafirëve të jap mundësinë, nëse kanë harru me i pyet diçka, po nëse kanë harru me thonë diçka, ta bëjnë atë në minutat e fundit të kësaj bisede. Ne shpresojmë që mos tjetë era e parë dhe e fundit në pjesëmarrjen e muzikës dhomës këtu në Prishtinë. Shpresojmë që saj që të kemi mundësi të vim të kontriboj me grupin tonë. Opera Kuartet është një grup që ka goxha eksperiencë, i vlerësuar nga kritika, dhe shpesojmë që sa më shumë të kemi bashkëpunime edhe me kolegët tanë këtu në Prishtinë, gjithashtu dhe ata në Tiranë. Profesor? Nuk do të shtoja pak në te përse ka që unë shpesoj shumë që të rikëthemi me i programet të reja, do kesha shumë dëshirë që miqtë e mi, kolegët e mi të Orkestrës Filharmonike të Kosovës, ti shikoja shpesh në Tiranë, do të më bëjë qefi jashtë masë shumë për këtë, sepse ato janë instrumentistë shumë të mirë edhe unë i vlerësoj jashtë masë shumë, dhe shpresoj shumë që edhe ato të kemi mundësi të kemi këto bashkëpunimet. Tani më në fund kemi dhe mundësinë e bashkëpunimit, jemi afër tashmë, dikur ishim pak më larg. Ndërsa mua më vjen keq që mbrëm nuk kisha mundësi të vija në koncertin tuaj, por uroj që të riktheheni sa më shpejt dhe sigurisht që nuk do të mungoj. Faleminderit shumë. Të nderuar miq, këtu e përfunduam programin e mëngjesit për ditën e sotme me bisedën në studio me dy mysafirët të cilët vinë nga Tirana. Ishte Orges Malaj, i cili është fagotist, dhe Fatos Bardulla, violinist nga Opera Kuartet nga Tirana, dhe folëm për koncertin e natës së mbrëmshme në kuadër të Re Muzikës, po kështu edhe për koncertin e sontëm që do të ketë Filharmonia e Kosovës dhe Orgesi do të performojë aty. Unë ju falenderoj për vëmendjen, ndërsa ju ftoj që edhe më tutje të vazhdoni të qëndroni me televizionin 21. Pas pak do t'ju shoqëroj kolegu Robert Bojaj me pritet të gjelbrën, ndërsa bashkë do të shihemi nesër nga ora 7. Deri atëherë, mirëmbrëmje.